vjen shumë keq me veten time, pa shas Zotit. Me veten time shikoja pse ne kaq të vegjël me një islam kaq të madh. Por Zotin nuk e di. Me veten time e kam, s'kam njëri me askën. Inshallah ju jeni gjithë ndaj. Se unë nuk e di, unë di vetëm ç'apoj vet. Por çdo njeri duhet ta bëj këtë analizë. O Zot, si shpjegohet? O Zot, çfarë fsha fal? Ke kriju qejt edhe tokën, madhështore, gjithë fuqishëm, i thuhet diçka e bëu, bëhet. Solle për njerëzimin një Kur'an famlar, pejgamber brillante, mbyllë me më të madhin pejgamberin Muhammed alayhis salam. Çdo ditë ballafaqohet me shenjat e tuaja, tregon çdo gjë madhështi, paqe, spektakël që ke kriju. Unë çfarë që mbeta kaq i vogël. Është analizë e thellë kjo, që do ta bëj gjithë secili me vetën e vet. Pse feja e madhe në musliman shumë të vëjë? Për shembull të vit, sa çmime Nobel kanë marrë musliman në botë? Sa shkencëtar nxorrën? Sa njerëz që bojnë mirësi që u bon lajnë botëror kemi ne. Kur Zoti ne i ka udhëzu dhe ne ka i urdhru këto. Sa prej nesh lejë këto të mëdhajat shkëllqyjnë në jetën e ti personale. Kemi shumë mungesa, po fene kemi shumë madhe.